Sot 90% e gënjeshtrës u rrëzua dhe 10% që do rrëzohet në gjykatë. Pra, sot dolën provat që prokuroria është e përdorur nga Edi Rama për të fabrikuar gënjeshtra që as vetë nuk i besonte dhe u detyrua të tërhiqej nga gënjeshtrat me cilat operoi për 2 vite me radhë. Tha që kishte prova për pastrim parash vetëm për të hequr vëmendjen nga skandalet e dosjes 339 që publikoi gazeta Bild. Vetëm për këtë arsye fabrikoi këtë akuzë. Tha që kishte dokumente për para ruse dhe vetëmja gjë që prodhoi ishte tërheqja me turp në këto akuza, nuk prodhoi asnjë dokument për këtë akuzë qesharake dhe të turpshme me cilën u detyrua të gënjente opinionin publik për 2 vite me radhë. Tha që kishte dokumenta hetimi kundër Partisë Demokratike dhe i vetmi dokument hetimi është dokumenti i Bilalit. Na akuzuan për agent të rusë, na akuzuan për pastrim parash, na akuzuan për gjithë shka që ju duhe kur plan, gjdo skandal që plaste këta nxilin nga një akuzë. Pra e vetmja gjë që solli deri këtu është që ndresa për të vërtetën dhe e vërteta do të shmontoj plotësisht dhe këtë 10% që kanë mbetur. Lidhet me ruset i ka vëllai i presidentit më dashur të Putinit në Ballkan. Këtë gjagjës zbërthejni vetë, se besoj keni informacionet se kush.